Makinë ke? Ore ti, hajde ti. A ke makinë? Po, kam. Hipi makinës, po dal vetëm. Ku do dalësh? Dil aty. Dil tani. Në shesh të Manfir. Dil pra, dil qof. Dil qof. Dil qof. E ke, dëgjo mua, po e bëj pak se nuk jam djalë i keq, nuk e kam zemrën e keqe. Merre ve atë Grecën me vete, bëuni 2 me 1. Po ç'punë kam unë me Grecën, kam hallet e mia, nuk kam hy për Grecën, nuk kam hy për familjen time, jo për Grecën. Se po desha të degradoj, o, më ka nis shumë video të asaj Denisës tënde me degjenerim Po ta shifsha fisin pjellti shirëp, ta shi babën varr e nënën byth. A more vesh, ta shi babën varr. A ngjon? Motër qim, po kej pikë setër nisu, se të shiva rëp. Babën varr ta shi, pidhropsh. Nisu, fisqir, ta shi babën varr, motër qim. Ta shi babën varr, po kej pikë setër nisu në allijës. Po s'ke sedër rri aty si pidh motre. Ik tani se të shiva rëp, shumë pa sedër. Ik se të shiva rëp, ik se të shiva rëp. Ik se të shiva rëp. Pidh motre. Ça me bë më dha, ça me bë më shok. A kupton? Ça me bë më dha, nuk shajmë njeri, nuk bëjmë. Dalin na shajnë grun, na shajnë motrën, na shajnë familjen pa i pas borxh. Edhe kujtojnë kara se dilem ta shi motrën deri në vdekje. Deri në vdekje të shi rëp në pidh. Edhe nga varri ju shi rëp. Pidh motre. He, loka ty, ty të shifsha rëp në pidh. Ty të shifsha rëp në pidh, o. O hajdut shpiash, mos ngjoj mo Elhamil Dulamër ta shift Elhamil Dulam motrën ty, o rëp qim, se si je ti i fes për me përmen këto gjona, o rëp qim, nuk je për fe ti, o pidh motre, ti nuk je për fe, ti je njeri pa fe mër të shifsha rëp, si dhe ke ti me Elhamil Dulha, qia rëp, ti, Elhamil Dulha, o të shifsha rëp në pidh, o hajdut i shpijave, o ta shifsha rracën në pidh. O pidh rëpsh djalë. E i ka i pidh motre do vetëm audiencë dhe famë, po ja shi atë rëpt ku i ka. Të përmeni prap, prap kam për ta sha deri sa të ndali zoni. Pidh motrën. Ta shifsha rracën mungoj. Nisu në allias thuj pidh motrës. Po ke bole thuj, po je aq gangster thuj, siç ke bo t'shifsha rëp se ke vjedh dy shpia bari atje e kujto se po na ha kari ti shim rëp ty edhe në njoni që është më i mirë se ty. Rëp shir muti. Elhamil dulha. No way man, kari në pidh, dole këtu tu na bo si hoxh, shifsha rëp në pidh, tu na bo sikur ndihmon njerëzit ti rrac shir muti. Ti rrac shir muti. Tu nimu njerëz ti pidh rëpsh, ti me nimu njerëz, e pe që s'të eci mënyra kështu, dole tani tu na bo, tu shajt, ta shi familjen pidh, vetëm nisu në allias, po s'ta shiva rracën. Vetëm nisu, vetëm hajde në allias, hape live-in, thuj ku je, po s'ta shiva motrën, qofsha mo rëpqimi i shqiptarëve. Djali mo pidh motrën në Shqipëri, qofsha nëse s'ta shi familjen pidh. 2 vjet burg do i bëj për ty. Vetëm hajde. Vetëm hajde. Nuk futem live me ty, se ti do audiencë. Të shifsha rëp në pidh. Pa i bo. Ik se do të ka. Ik se ta shiva rracën edhe ty s'ka pidh motra me më kap mu. Është shok. Nuk ka pidh motra me më kap mu. A more vesh. Unë si kam ra askujt në qafë këtu. Nuk jam unë me u sha me atë nga rëp këtu. Se ai do famë, o shoku. Ai ka ngel pa famë, do të shahet tu, o bish. A kupton? Ai nuk e rru karin me ja sha familjen, me ja sha robt e shtëpisë, është njeri pa sedër. A kupton? Fut edhe plasja në sy, për ça me plas ti pidh motrës në sy unë, ça me fol me atë rëpqim në sy unë. Nuk flas unë me rëpqima sy më sy. A kupton? Ata janë pidh motra për mu. Janë njerëz varrikarin. Unë ja shi rëp në pidh. Thujt niset. Thujt niset pidhi motrës. A ka bole, nisu të shifsha motrën. A ke bole, rëpshir, a ke vjedh shpia bari ti, shi rëptun, motërshim, ke vjedh legena ti, s'ke vjedh burra se burra ta kishin shi rracën në gojë. A kupton, ti ke vjedh ca legena, më vjen keq për ata që janë vjedh, se po i them legena, po legena jeni përderisa s'keni marrë hakun e juj, hyni te legenat. Ti po ke bole, më provo, po s'ta shiva rracën në pidh, merr kë doj me kari, merr 50 veta me vete. Po s'ju shiva rë 50-ve, qofsha djali mo pidh motre që keni pa në jerë. Më vdektë ai çun e lej fëmin rrugëve, po ty ta shi motrën në pidh. A kupton? Ty të shi rëp në pidh. Jo acidi i karit. Ça acidi mër, të shifsha motrën në pidh. Kush të le ty kohë për acid? Nisu në allias, hap kërkesën. Të vinë allias. Vin në varr, rëp qirë. Pjell motre, ta pshur babën varr. Pjell motre, po kej pjesë edër për babën, qifsha rëp në goj nisu në allias. Ta pshur babën në varr. Pjell rëpsh. Ta pshurri, ta shi motrën. Gabim jam me këto sharje, po po më sha gruner, shtatzaner, po më sha gruner, pa i bo gjore, pjellit motrës. Hajde këtu, hajde. Nisu të qifsha motrën, ama është për gango. Ma, mos ashu, po gruja ime shtatzan, a, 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 nuk, a nuk ka gjynafe? Që ma sha grune? Po gruja ime shtatzan, nuk ka gjynaf. Babën ja pshurrin varr, ja shirëp ku i ka. Me më shajt kush mu grune, fmin time, familjen time. A kupton? Si se, qa ja shi motrën ere. Thuj të niset motër shiri. A ke bole, pjell motre. E, unë, i ta shi motrën, të derdhi glok, ta shkardhej motrën. Glok, ju shiva motrat. Glok, glok, ju shi rëps, nuk ju gjuj nga komtë, unë pidha motre. Nuk gjuj unë nga më, ja u shi familjen. Më venin pro, më vdekshin, më për kokë mos i gëzofsha kalamajt, nëse nuk ja u shi motrën në pjell, qofsha mo rëpqimi. Ju shi familjet, të shi babën varre nonën byth. Ça të kesh, ju shi motra dhe atyne që të vinë ty me të përkrah për mu ju shi rëp dhe atyne. O pjell motre, ta shi motrën nuk du audiencën, audiencë pjell motre siç e do ti. Unë ta shi motrën se s'jam i audiencës, unë të shkërdhej rëp vetëm nisun allias e fuqa djalin në dhe nëse s'ta shi motrën në pjell. Nëse s'ta shi motrën në pjell, ja shifsha rëp, më pjell motra qofsha si çun. Të shi familjen, ta shurroj babën në varr. Motër qirë. Nisu, a ke sedër? Nisu të shifsha rëp. Ke vjetë shpia, unë të shi motrën. Mos... No way, jo u shiva motrat, kur dali me Glock, atëherë ke me thënë no way, ju shiva, qa no way, se ta shiva motrën. Nisu rëp qim, se se du më këta audiencë, po e mbyll live se s'ma kari për 10.000 veta. Unë jam njeriu më i famshëm në botë, nuk, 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 nuk rri këtu shahem për audiencë, po ta shi familjen pjell, ti qi si fis ngoj, o pjell motre djalë. Nisu të shifsha motrën pjesë do më fusni në burg se ju shiva rëp dhe iki të rri në burg me mo gangsterat e burgjeve do rri. Do t'ju shi rëp dhe nga burgu. O pill motra, ju shi rëp dhe nga burgu. Qa, kujto se jena në burg e kari në pill, motrat në pill ja u shi dhe nga burgu. Ju shi motrat, ju trondis, pidha motre. Ju trondis ju shi fisin pill. Kush ka pill motre më horë me muar. O ju shifsha rëpt, unë jam çuni ju çoadhet e mia. Po me shkallu ja u shi motrat si ta marri kallashin dorë, ja u shi grat në pill. Nuk pysun, nëna baba, ju shi familjet. Nisuni në allias, t'ju shi motrat në pill. Nisu në allias shifsha motrën në pill. Po nuk shiva motrën. Se po më duket vetja si të shia rëp tani turp e burr. Po ça me bo, më vdek denaro, më vdek denaro, nëse nuk, nëse nuk dalin kallash qofsha mo pilli motrës. Motrat kallash, vetëm hajdeni, o pilla motre, o ju qifsha rëp.